Skenari ripërsëritjes së vitit shkollor nuk është në agjendën e Ministrisë së Arsimit. Ministrja Besa Shaheni në një intervistë për Report Televizion theksoi se viti shkollor do të përfundojë me dojmos. Sipas Shahinit, skenari që po diskutohet është ai që nëse nuk do të arrihet që shkollat të hapen brenda muajit maj, mësimi do të shtyhet edhe me një muaj, duke e mbyllur atë në korrik. Shpresojmë të vërtetë që do arrim të kthehemi në objektet shkollore para fundit të vitit shkollor, sepse do ishte rëndësishme që të bënim një ose dy javë minimalisht leksione para se ta mbyllim vitin shkollor, që nxënësit të marrin vlerësimet në klasë dhe maturantët të përgatiten për testin e maturës. Sidoqoftë, ne po përgatitemi për cilin do skenar, sikur të kthehemi në shkollë, po dhe sikur të mos kthehemi në shkollë. Ajo që është e rëndësishme është të nëmizohen dy elemente, e para që duhet të mbyllim vitin shkollor, pra nuk duhet që të përsërisim këtë vit shkollor, por nëse është e domosdoshme, nëse nuk arrim të hapim shkollat në maj, atëherë duhet që ta shtyjm pak vitin shkollor për një muaj nëse është e nevojshme, po në këtë pikë ku jemi tani, nuk duket se është e domosdoshme që të bëhet kjo. Ministra ka qetësuar të gjithë maturantët se ata do t'i kryejnë provimet e maturimit, por në teste nuk do të përfshihen orët e mësimit të bëra në kohën e karantinës online. Madje si pasaj mund të shtyhen edhe aplikimet e maturantëve për në institucionet e arsimit të lartë, pra në universitete. Testi maturës du të mbahet për shkak se është testi cili i liron nxënësit nga shkolla e mesme dhe i përgatit për çka do tjetër që do të bëjnë në të ardhmen. Kështu që ne do të donim që ta mbyllim vitin shkollor në kohë, në mënyrë që maturantët i marrin diplomat nëse jo me një korrik kur i marrin zakonisht, s'paku nga mesi i korrikut, sepse ka maturantë që kanë plane që aplikojnë për universitet këtu apo jashtë dhe duam që ata s'paku ta kenë sigurinë se mund ta bëjnë këtë gjë kudo që kanë vendosur të studiojnë. Dhe po e them vazhdimisht në përgjitha këto komunikimet e mia publike dhe përsëris edhe sot, maturantët nuk kanë nevojë të shqetësohen fare. Këto leksione që janë zhvilluar në kushte shtëpie, nëse nuk arrim të përsërisim në shkollë, nuk do jenë në formë të pyetjeve në matur. Pra nëse na shtyhet viti shkollor për një muaj, i shtyjmë datat për aplikim në universitet për një muaj gjithashtu. Nuk kanë munguar ankesat e prindërve se fëmijët e tyre nuk kanë arritur të përvetësojnë një uri të marrë online dhe për këtë, ministri Shahini tha se do të lejohet të përsëritin vitin ata që do ta kërkojnë, por jo një gjeneratë e tërë. Sipas ministres, leksionet online po funksionojnë dhe 97% e nxënësve janë në kontakte të ngushta me mësuesit për të gjitha paqartësitë e mësimdhënies.